Herbalist Irfan Gjeci është në shtëpinë tonë. Këtë herë do të fokusohemi, do të flasim për pagjumësinë. Asnjëri nga ne nuk i ka shtuar asnjëherë kësaj problematike, e cila nuk është problemi në vetvete, pavarësisht se të nesërmen ne ndodh që të zgjohemi të pafuqishëm, pa dëshirën për një ditë të re, të lodhur, ndoshta edhe me dhimbje koke. Por pagjumësia, në të vërtetë, është një tregues se organizmi ynë ka një shqetësim, ka një problem me të cilin ne duhet të merremi. Pra, në të vërtetë, ne nuk duhet të trajtojmë pagjumësinë, por problemin që shkakton pagjumësinë. Irfan, shumë komplekse. Po, është shumë saktë. Edhe e zakonshme në ditët e sotme. Sigurisht që nuk i referohemi këtu vetëm një stresi apo një problemi apo një stresi të caktuar që ne mund të kemi kaluar atë ditë sepse është normale që organizmi ynë të reagojë edhe ne të kemi një natë jo të mirë dhe pagjum, por ka edhe probleme të tjera shëndetësore që lidhen drejt për drejt me pagjumësinë dhe ne merremi pikërisht me këtë të fundit, duke mos i dhënë vëmendjen e duhur problemit shëndetësor që mund të kemi dhe ai dita ditës vetëm agravohet e përkeqësohet. Shumë sakt. Atëherë, në ditët e sotshme ne shohim shumë njerëz të cilët gjenden me një stres ose me një pagjumësi. Dhe kjo nuk është e këndshme për askënd, madje për gjithë familjen. Ndryshe që më përpara shumë vitesh ishin raste shumë të rralla kur njerëzit gjendeshin pa gjumë ose rrishin javë të tëra pa gjumë. Nësa sot kemi të paktën disa vite, aq më tepër në stinën e dimrit ose në stinën kur tashmë që ka pakosur gjithë botën virusi, edhe këto japin ndryshimet e veta, virusi trupin tonë ka bërë si shpinë vetë, hynë sa herë të dojë dhe delë sa herë i dojë ati qefi. Prandaj, në këtë rast, vërtet, a i do të hyjë, por do të gjej një organizm të forcë që mos të depërtoj, mos të godasi trupin tonë. Prandaj, ne këtu duhet të shofim gjithmonë pse ne kemi pagjumësinë. Kush është arsyeja? Dhe arsyet janë të shumta. Trupi na jep sinjale, sinjalet e trupit janë të tilla, kur ne ndihemi djersim, shpeshherë, gjendemi në një ankth, gjithmonë trupi, shumë njerëzve i bën miza, shumë njerëz ndihen, bëjnë të flenë gjumë, po trurin e kanë zgjuar. Dhe këtu nuk është problemi aq i thjeshtë sa të gjithë ne themi, kam pak pagjumësi, nuk kam këtë, nuk kam këtë. I vendosim vetes që jam pak e shqetësuar, por stresi kuptohet. Në shoqërinë e sotshme është jeta është dinamike dhe ka problemet e veta dhe të gjithë janë në stres, të gjithë janë në probleme. Pra, problemi është duhet menaxhuar stresi dhe kjo është një arsye. Arsyet për të menaxhuar stresin në radhë të parë kur njerëzit kanë pagjumësi, ne duhet të heqim ankthin, stresin, panikun, por për të hequr këtë nuk është aq e thjeshtë. Pikërisht. Pra, gjëja e parë që neve do të synojmë është çike ushqimet do të zgjedhim, çajrat. Çfarë ne na bën mirë? Sot për sot ne në rast të një paniku dhe do të zgjedhim për shembull çajin alpin. Është një çaj i mrekullueshëm. Ai rregullon të gjithë sistemin ton, madje punon kryesisht për ftofjen, për panikun, ankthin, stresin, punon kryesisht për të gjitha llojet vretë viruse, bakterie dhe në këtë rast ai punon edhe për veshkat dhe për infeksionet urinare, por ai nxjerr dhe metalet e rënda jashtë trupit. Dhe kjo neve do na japim pak sa qetësi dhe pak imunitet. Për këtë arsye duhet të marr edhe vitamina C në formë pluri, është më e mira. Kuptohet limoni duhet përdorur shpesh herë që të rrisim imunitetin. Pra, duhet ushqimet dhe çajrat dhe vajrat imune. Pra, të rrisim fuqinë e organizmit, të rrisim mbrojtjen. Pra, si e përmendëm më përpara, viruset hyjnë dhe dalin sa herë do qefin trupin ton, por a do të përballet trupi jon apo jo? Se trupi jon po jep sinjale. Dhe ne nuk po e kuptojmë. Ne themi, nuk kam koll, nuk kam këtë, nuk kam ndihem mirë, marr frymë lirshëm, por rri pa gjumë. Kështu që këtu kanë filluar smundjet autoimune. Pra, trupi jep alarme. Pra, ju po thoni se pagjumësia është një tregues i smundjeve autoimune. Po,
trupi... Të rendisim dhe disa prej tyre që ta kuptojnë ata që na shohin. Trupi, në këtë rast, ne dim me fjalë që të gjithë nuk jemi aq mirë nga çdo lloj organi. Jemi një kombinacion organesh, dhe organet tona, kuptohen, duhet të japim jetë, frymë, mirëqenie, të jenë të shëndetshme, na duhet të përdorim gjërat më të mira që të mundshme, dhe duhet jemi selektiv edhe në çajra dhe në ushqim. Prandaj, në këtë rast, është më e mira për njerëzit që nuk kanë gjumë, do të futemi direkt në temë, mund të përdorin një kombinacion vajën e bletës me levandon dhe vajën e levandos në darkë. Ma dje mund të tapinë atë në formë çaj, vajën e levandos, po, esencialin, me ujtë ngrot, mund të hedhen 2-3 pika kjo stëku, por një kusisht... Pra, që të bëjnë aromaterapi. E sakt. Aromaterapi është e para për të hequr pjesën e panikut, të stresit, dhe kryesisht në një aromaterapi, ne nuk e kuptojmë dot, por është shumë e domosdoshme, për arsye se vetëm po të llogarisim grimcat e ajrit, jonet të cilat futen nga vajrat esencial në përmjet frymarjes tonë, ato shkojnë në për organet tona, kuptohet, shkojnë në qarkullim të gjakut, dhe këtu ne kemi bërë një kurim të parë. Së dyti, një kombinacion, mund të marim një lugë çaj me barblete, dhe mund të apërzijem atë me një lugë çaj levando, e zjejmë në gjysmë litri ujë dhe pim si çaj, kjo do na japin vërtet me fjalë një ndjenjë të mirë, do na heqi stresin, ankthin, dhe ne mund të flem gjumë lirisht. Po kështu dhe borziloku, që është një nga erzat e lumturisë mund të quhet, është shumë i mrekullueshëm. Por për këtë arsye ne na duhet vitamina C në dozë të lartë. Kjo është esenciale që duhet se zbëm që të përdorim dozat të larta. Veç kësaj, ne kemi dhe disa produkte që bëhet një paket, kuptohet, e specializuar vetëm për këtë problem, për të rregulluar të gjitha këto probleme, dhe në këtë rast, ne do të theksojmë prap propolisin e bletës që në qoftë se ne kemi viruse të tilla, për të rritur imunitetin, për të marrë të gjitha llojt e disa mikroelementëve, disa mineraleve që gjenden me fjalë në propolisin dhe është një pjesë mbrojtëse e organizmit tonë, e aparatit tretës, kështu që ne do të vrasim viruset dhe përsëri do të gjejmë një qetësi të paktën. Pra, nuk është punë që do të marri mbrenda 24 orëve, si më thënë, atë ndryshimin dhe rezultatin, përfitimin e dëshiruar, por është një punë që kërkon pak kohë. Dhe kjo nuk na do që të mërzitemi, por njëkohësisht duhet të kemi parasysh gjithmonë, siç e kemi theksuar, të japim organizmit ton gjërat më të mira të mundshme, duke përsëri duke eliminuar të gjitha ushqimet të cilat nxisin bakteret, mikrobet, mykun e zorrëve, njëkohësisht parazitët dhe kandidën. Atëherë, për këtë arsye, do na duhet përsëri. Kemi vajnë e farës së sesë që na ndihmon, kemi vajnë e linit, por njëkohësisht kemi ekstraktin e përzier të doktor Shulces, i cili është një mrekulli bërës, dua të them, dhe ajo do të bëjë si me magji një ndryshim në organizmin ton. Mjafton të rriturit mund të marrin 3 herë në ditë nga një lugë gjëlle, kryesisht me pak ujë ose edhe pa ujë, kush e duron, kush nuk e duron dot, mund ta marrë edhe pas ushqimit dhe ajo do të rregulloj sistemin ton imunitar, për arsye se ajo është një ekstrakt i përbër të paktën nga 36 lloj fara, erza, bimësh, rrënj, lëvore të ndryshme. Dhe kjo jep një fuqi organizmit, kjo vret kryesisht viruset, bakteret, mikrobet, kandidën, mykun, parazitët, pra është universale. Pra kjo është një pije magjike, mund të quhet, madje unë do të theksoj se doktor Shulc me këtë produkt dhe me çajin e përzier, që janë dy produktet të tij kryesisht, që është baza, e kemi marrë nga ai tek e fundit fare, formula. E kemi përmirësuar dhe pak, ai ka shëruar ushtarët amerikan, të cilët gjendeshin në depresion, që erdhën nga lufte e Vietnamit, dhe të gjithë thoshin që këta kanë parë skena të tmerrshme me lufte, prandaj dhe kryen veprime të tilla, kryeshin vrasje, bëheshin veprime të paimagjinueshme, dhe nuk ishte e vërtet kjo. Si është, Vietnami, ata i infektoj me kandidan, dhe kandida
ishte kjo që kishte shkuar deri në trullë shqetson dhe sistemi nervor dhe i linde ata zhuar dhe gjithmonë ata ishin gjithmonë agresiv me këtë do në ambientin e jashtëm. Dhe doktor Schulz mori disa nga këta, i trajtoi dhe ata u kthyer në jetë normale, krejt, normale dhe kështu që duke kthyer normale, atëherë ai vërtetoi që këta kanë kandidën pra mjukun e zorve, që është një lloj, është të mërshme, në qofse e lëm të zhvillohet, dhe mjekësia ka shumë të vështirë ta largoj. Por ne kemi arritur për 3 muaj, për 6 muaj ta eliminojmë. Pra edhe kjo është një pije shkëlqyer, njëkohësisht edhe çaj përzier do të përdoret në ushqime, është një mrekulli e vërtet. Për polisi bletës duhet të rritur dozat, po kështu nuk duhet të pushojnë vajrat esencial, të cilët do të merren në formë çajrash ose me një vaj tjetër. 2 pika hidhet në një lugë me vaj ulliri dhe merren 3 herë, 4 herë në ditë. Të gjitha këto do të bëjnë një ndryshim, por nuk lëm pa përmendur dhe disa masazhe pas aromaterapisë, të cilë me disa vajra, të cilët janë të ndjeshëm, por që rrisin temperaturën në pjesën dhe bëjnë dhe një farë kurimi, se duhet të dim, nga poret shkon bëhet dhe një farë kurimi. Edhe kështu, këta do të qetësohen. Këta apo thoni që të bëjnë vetë masazh? Po, një ndarë i familjes, a kudo, po, fillohet kudo me fjalë bëhet masazh, fillon që ke pjesë e qafës, atëherë mund të kemi dhe ne bëjmë në disa trajtime, me disa vajra, të cilët punojnë edhe në shtyllën korrizore, pra bëhen nga zona e kryqeve dhe kryqeve, viteve, deri me fjalë ke zona e qafës. Me fjalë kryesisht këto bëhen me disa lloj vajrash që kemi ne, po dhe me disa lloj çajrash që ne ato i përftojmë nga bim të ndryshme, nga rrenjë të ndryshme. Një nga këto është edhe vaj i kastorit, që punon shumë për të rregulluar dhe të gjitha fijet nervore, po rregullon sidomos shtyllën korrizore është ku aty kalojnë të gjitha muskuj tendinat dhe kryesisht që është dhe palca, bën dhe një farë riparimi edhe ke njerëzit që kanë shumë probleme dhe me qëndrimin në këmbë e të tjera. Pra, këtu ne nuk kemi dalë as pak nga tema e pa gjumësisë. Jo, e kuptoj edhe unë prandaj po ju dëgjoj me kuriozitetin më të madh, sepse kjo është një problematik madhore, por edhe shumë komplekse. Po, janë probleme të ndryshme, ato që ju shumë, po i cekni nga pak që të lënë ka gjumë natën. Sakt, dhe pikërisht këtu jemi. Për shembull, pa marrë një rast, të thjeshtë, mërëm, më vjen një kliente dhe për një problem të një riu të vetë. Dhe duke diskutuar, më tha, gjëva në biset, tha që kam një problem, tha kam rri pa gjumë, nuk më zë gjumë, nuk fle gjumë. Dhe pra erdi për një tjetër pacient, por në fakt u kthye ajo në pacientën tuaj, kuptoj. Dhe si ishte thash, më fal, a e duroni dot aromat e vajrave? Po, dhe kështu që i bëra një aromaterapi të thjeshtë dhe u habit, tha, kam 20 vjet që nuk kam qenë kaq mirë, tha. Dhe kështu që u normalizua, po tha, si ka mundësi, tha, un kam vujtur kaq kohë. Dhe shumë njerëz të tillë në moment që kanë këtë pjesën e pagjumësisë, ata i quajnë veten sikur janë në depresion dhe ndonjëherë keq mjekohen. Kupton? Dhe kjo ato thonë që po çmendem, po hiki nga kjo. Gjërat janë shumë të thjeshta për të ndryshuar. Duhet marr vetëm vendime që të arrijnë që të ndryshojnë. Dhe kjo duhet qetësia në radhë të parë, rregullimi kuptohet me fjalë i adrenalinës dhe në këto ko kemi plot mundësi, kemi të gjithë gamën e këtyre vajrave esencial, duhet filluar ndryshimi ke dieta. Por kështu kemi edhe një produkt këtu, bimor, që quhet sumullbari ose humulus lupulusi, i cili është një qetësus nervor, por njëkohësisht punon në gjithë trupin tonë, në sistemin nervor dhe qetëson. Dhe njerëzit që cilët janë me depresion dhe mundet të qetësoj. Jo këta që kanë thjesht një çrregullim, dhe ky çrregullim mund të t'i çoj më tutje se mund të marrin dhe trajtime të gabuara. Për këtë arsye fillohet me bimët. Është gjëja më e mirë e mundshme dhe me rregullimin e ushqimeve. Gjithmonë baza është nëse ne do të kemi një makinë, a mund t'i hedhim një gotë ujë makinës, çfarë do ndodhi? E po, nuk ecën makina. Pra, po trupi jo pse ecën, atëherë prandaj duhet të bëjmë ndryshime. Ndryshimet janë këtu. Na pyesni dhe ne do të përgjigjemi dhe do të ndihmojmë çdo që do të ketë nevojë për të ndryshuar. Prandaj, prandaj është e rëndësishme që të gjitha këto çajrat për shkak të përdoren
sidomos këtu kemi edhe hithrën, që kemi aty, kemi pelinin, rozmarina që është edhe vaj, por e kemi edhe në trajtën e bimës, është e mrekullueshme. Të falenderoj shumë për prezencën dhe për fjalën tënde. Uroj shumë të kemi kthyer përgjigje për shqetësimin tuaj dhe uroj të kaloni një ditë të mrekullueshme e të keni një natë të qetë me gjumë të mirë. Miropafshim.